Kosovën do ta bëjmë një vend të mrekullueshëm. Mendoj se Kosova është ka potencial shumë të madh. Kosova në nështore e bën njerëzit së pare. Prandaj kujtoj që emira e Kosovës në madhështoria është pikërisht populli i saj. Rini i saj. Dhe si shtet i ri që jemi, besoj se kemi arrit mjaftë. Çka i duhet Kosovës më shumë, vi mendoj se në këto momente Kosovës më shumë të i duhet punë. Për momentin ka nevojë më shumë të për një zhvillim të hapshëm ekonomik. Kosova ka nevojë për zhvillim ekonomik, punësim, pra krijimin e vendeve të reja të punës. Misioni i ri i prodhuesit është që të rinë të informohen për platformën më të sofistikuar në rajon. Për biznese, për pavarësimin ekonomik, për të rinj, për të reja, për femra në përgjithësi. Misioni i ri është platformë ku të rinjët mund të shprehin idet, projektet, mendimet e tyre për zhvillimin e Kosovës. Misioni i ri është zhvillimi i hapshëm ekonomik, është ndërtimi i një Kosove moderne dhe evropiane. Unë besoj që PDK do t'i arrijë këto pika. Nëse PDK ja paracaktoi vetes lirinë, ne arritëm. Nëse ja paracaktoi vetes pavarësinë, ne arritëm. Nëse ja paracaktoi gjithë këtë infrastrukturë, ne e kemi këtë infrastrukturë. Unë besoj fuqimishëm që do ta kemi edhe misionin e ri. PDK është partia vetëm serioze që ka guxim, vendosshmëri dhe kapacitet për të çuar gjërat përpara. Është parti e ndryshimeve të mëdha që ka ndodhur në vendin tonë. Si të promotore e zhvillimit ekonomik të vendit? Mendoj se kryeministri tha që është duke treguar një leadership të matur, por që ka dhënë edhe rezultate, dhe dëshiron që përvoja e fituar deri me tani me punët e mëdha që janë bërë të zhvillohet matutje drejt fokusimit në zhvillimin ekonomik. Partia Demokratike e Kosovës është parti e veprimit. E kemi gjithashtu edhe planin ekonomik, të cilin do ta zbatojmë përmes misionit tonë të ri.